Hon är ju för Johan. Hon är kompass du vet. Jag får ge sig till Kalind. Just jag. Jag är en vart och kallar var laken i kompensadet. På sömningar kan vi tjå. Kan man bli med mat, söm, söm. Du det med vad min idé. Det är värre när man som bara näspar och näspar bakom. Sömning. Så var en annan ramazan som är konstkika festmadietje. Flyttar ej. Si me të farënë, si me bëndi shkasi, asë mishëm, kur farëdhjo dhe në mazanë në këni. Në përshafimin e artë të viteve të pleshris, në ditët më të bukurat e jetës, si shthonë të dy, janë krah njëri tjetrit. E sidomos në muajnë në shenjë të Ramazanit, kalojnë ditë duke lezua librin që të dy e adhurojnë. Hajgjizik Berisha dhe Farije Berisha me prejardhje nga komuna e Malisheves që 30 vite jetojnë në qytetin e Prizrenit. Historia e tyre e zhytu në tradit shpalose si një përale për shpëritur ndër breza. Unë e ju fe juën, unë i ku pas 2 vjetë, kjo faria që atër ka lindë, 6 jave, ako. 6 jave e jene fe juën, e kanë fe juë atëherë, prindë. Edhe s'kena ditë për atëherit, po mirë shumë, mirë kaloj për marak. Vitin e 70-te, gjatë dhe 4 jena martuën. Kjo pi përgara ushës, une i cërëvranës, u gërbarë, të i rëtashë. Mu kanë fejo, unë i kom pasë pensjavë, këtë 2 vjetë, borë. Unë e tashë të këmë 200.000 në djebë, a ardhë motra, se motën e kam, kanë dhe për djallë kërnëntit, mi kanë, në dinë, në cërëvranë. Edhe të një herë që janë vetë gradë, baba jenë për herë ka më prajë. Ja ka më për hajtë, në më stani i karo me mendë që ja, pa të na e patë, e më shkortë, pisë atërës që më dhonë, ma mirë. Mirë, adi s'ko me një sënë që pëse o vashë, pëse vona, pëse këtheva, mirë, mirë, ka shku jetë a mirëshën. Edhe jëmë kanë dhe manekë i këmë dajtë, e këmë netën e jadhe ditë në manekë, janë orë 2 motrat muë, me netë aty, edhe të na deshin me shku të motrën së në ranë, ku në kjo. Unë e mëra vesh, thash mas nga bëni me shku se unë e zveti, mas shkëni, se të të që që përshë këta. Sa konë që ashtu ku, se tash e do në rasat me danë të nëntë. Edhe aty e më tratonë dy jatë dhe aja përpara që që më të shafa të në raqë në kryje, kusha ka ma madhe. Unë nuk ishna fërte madhe, që ka aja ma shtrej më të thaj, Tha hri, tha apedet, që ta shasën zetë më vje. Unë është gjithë rije, po, aja për ma në rejtë për marak zotë në fërketë më senë. E ko panjarën të dyrë të këtyne, e dita që aty përheqë, që aty e më dhalë, që aty për këta që është. Edhe në të përshë, sa ka këtë kajtë. Dorë një grohë, tha shaka me i këtë qikë që pakon, tha vetë që të pakon. Unë e kisha halën të në më në fëndë, jem shku të halëa. Te e kanë krya të nejen të mutra, unë të halëa këmë nejtë. E të në theshin për këton që anë të vënishti. E ku jem dalë për halës, unë tuta jem frigja, jem zdi se qyshte për shë, e pa derë për para këj në kënë. Po dashti zëti nuk e pashic, edhe kalu mire, erdhe më shpitunë. Që është, a ka tuta këtë njerë, a ka mësë me të pasë, në në cënë kushë që ju më dha, onë aty e rëvë me të pasë, a ka për me të pasë. E tash, njëshën. Jeta ndryshoj për 80 vjeqarin, por për farien ishte një etap tjetër e jetës, të hynën një familje 50 antarëshe. Pa, 90 vjeqare, martohen, e... Ndryshoj jetë, po atëhera koni fukara laki malë, me robës këna pas, me krejti këna pas mangë i senët. Po laki në ka shumë, se ata plesin në ka 4 vlazën, tani në 5 vlazën e kështu që... O, ne këtu këj marë 16 jetë të këj këmush. 5 javë para 16 vetë të këj. E jë marë të ka lava laki mi ka 50 vetë. Po, shumë mirë kemi qohë, kemi pasë mëngjët madhe, frinsë madhe. Me kërë 3 javë, dëhën me mirë, me vargo, me qite atë e plenë me liste. Po, imi ka të knjashtë, imi ka. Së kemi ditë që ka pa banjë, që imi ka
4 vaznik të janë ka, 4 djemi kanë marrë tukë, e matë mëtë në mjetë, 4 nuk se ishëm në. Edhe këto 4 konata tytë, e ma shkurt kemi që umishëm, si kërë mi hinë magje, që e ma gjëturi ka urë që të brëmë, që i tre ka të halo, që i tre ka mstit, që i tre ka qitë mesajja, 7-8 pite. Të bukë këllë amurë të ka 7 ka 8, mësi në gjira ka në gjake. E të sheshën atë kosin, që shë ka pas, herë ma përshë, herë ma nërë, të ka pas atë gripin. E kemi përnu, për imi knaqë, me imi kënë nërë. Sa ja, ja ha, tash, kur tash që pëkim. Tash, përshemi si të tëpë. Ndonë se shumatar jetoni në një shtëpi, a jë thësë së ndarjen, si që thuaj në atë ko, e përjetuan të gjithë shumë rëndë. Mi da, më da, mi da, që tu, ati këm pas, kër mi da, djale qiki këm pas, që heqëm ne. Po, më shkurt, këgja, imi mërzit, së më stu, se 4 nusë të rektu, 4 konelta, kemi që mirë, kemi pas razit, anë kemi pas, një punë janë që ka pas, që këtë jetëri ka një mu, a desë kemi pas kur farë fjale. Të në dhënë shka komponu, që më kam pak maj e për punë të patë, së rrgjës të sen, ato të qatë dërejgjën shko. Adi vërqat vërstën për ty në që të s'kanë këqyrë që vëlla kja për bënë, t'ja për ishëm, që ashtu e në shko. Mirë shëmë, mirë kemi që. Një kujtimi paharuar për këtë të fundit është lufta e fundit në Kosovë, ku vazhdimisht u mundua të gatuaj ushqim dhe të ngopë barkun e të uriturve. Unë lufta, kura kanë, unë imë kanë që të imë ardhëna. Ma shkurt, vanë sejnë e kanë lufta, që krisin dërnitë, edhe krisin të në antë, na imë kanë të rëvënë, vanë sejnë. E kom pasë rëfëgjatë të rëvecit dhe të strazove, dy parë. E unë e kjo këmi në në shpi, erë në vendimi me shku me dalë në malë ata. Travicë të të që erdhen edhe këtë të sërdovit. One, të të përgaqë atë nënë që këmë qitë, e këmë u shkufën me djathë e me patë ligjana, e djali a orë dhe kamarë e ka qunë malë. Rjetë atje u kanë shkipë, kanë hëngë. Të nga përdarë të kra këmë banë, këmë shtinë pasullin, e të kra këmë qita petë bukë, ata këmë në orë dhe kanë gjithë bukë në gacë në pëmije. Këja erë tha, ndilë tha për qëtushtë, tha pashkujmë në ora, si në të gjushin, dërej gjushin, a dhe për shpia. Tha shvala, në pashkujmë zdoti, që këmë për me dhanë shpirtin, tha shdu me dhanë, e sva dalë në asë kërkën. Pa ju, mirë kemi kalu, sënës në gjithë. Ta në mësa ne, dhe të nësën e erdhëm këtë në shvitreje, për a viti tri, pak. E që krinë si kemi për në verë të kartje, që qeshin për shpni. Tu imi ka, one me dy qikat e me borë. Dy djemët e njënë që janë mojë, dy qikat e njësën për shpni. E na që të kemi netë, e kemi ma shkurt, kanë gjohë, kanë astar, kemi një krisë me bërë, për si mi totë. Mi ka të zdo të besone. Që a shkru, shkruem që të shkru. Ndërko, bashkëshorti saj Haxhizek Berisha ishte vazhdimisht një aktivist i madh për tradita dhe pleqëri, duke marrë pjesë takimeve në Oda që sot të gëzoj mësimet më të mëdha të tyre. Po, unë si fillim libret e Anton Qetës, kur i ka shtyp gjardhët e dytën, të dyjet bleni parë dhe i dytë, ato i ku marrë, i ku më lexuar, në bazë të atyre në tani ju më krahasuar, plus asajna me Selim Recepin e Ladrovcit. E shumë herë këna pas punë, tani akon Shaip Kryziu Nipi, bashkë me ta këna pleshnjohen shumë vena, e mirë po, pleshnija i ka, plaki i ka tri ftyra, plaki që pleshnjohen, tri ftyra i ka. Ftyr kuqi e ka mik ata që i pja pleshnjohen punët, kuqet e ka mik. E ftyrziu, o i pagun me pare. O i pagun me pare, aj, shka mas fol, aty veç me rritë qmimin e vetë. Ftyr barë dhe fishi bili lashtë, që thujem na, aj, e fol vetëm drejten. E ta shti, rallëm i gjithë ata njerëz që pleshnjojnë mire. Te ke shumë raste, kërë u kërëtë shumë në mdë dveti, u duke me shku të Abdul Hoxha. I Jonike, Rahmeti, pa shpirti, të profesori, edhe shumë herë në vetë ke hajde, kalëzëm, në gjarin, cilin jetu e bleshnjohu, jëmë filianin.
se ke e për që shpasu shti, mirë, pa të kuptoj, mirë, për pa e një, se ke dy kumone që shrehin, e pala tjetër, unë son thamë që e ki mirë, për pa e një dy kumonet, dy palët, e Avdylja ka plak i meqëm, për në Kosovë, Gjemele Brinja ka i meqëm, Ramada Shabani Kula, Ramada Shabani të ka meqëme, tani, kë Mehmet Reçani akon i fundit që ka plesion, e për këtune tashti ma nuk ka veç Haji Rahmani është Kelmeni. Haji Rahmani është plesnjar për në Kosovë, që për tjetër më nuhum ka pak me mirë po vendin e ty në kërkosu le zetë. Çështjet më të vështira në pleqëri ku më parë merrte pjesë ishin ndarjet mes çifteve, ku thotë se më së rëndi e përjetonte gjendjen e fëmijëve. Më të vështira e në kohën, kur ja kom hekë fëmijën për në rykit, e janë da, a da, në anë api fëmijës. Ka që kanë pasë marrëveshje, ta shte ajë fëmija u duke, fëmija gjithmonë duhet mira me shku me babën. E ta shte ato që i marrin fëmijën me veti, tonë kohën vujnë ato gra. E unë i më ka gjithmonë që ja ku mjekë fëmijën për në rykit, edhe prapë mas disa vjetë më kanë përshëndet ato që ju ku mjekë, se me dëvërtet është barë tonë kohën, se është ajtë mi i hujë. Që zori maj malë që aty a ka. Malësorë, ja, e kumë lecu malësorën, kur ja hekim të mijën për krahajt. Malësorën e Nazmi Rahmanit. Por duke lën pas gjithë të kaluarën, jetë atyre mori kthesën në më të bukur si shton ata, kur vajzë atyre vendosi të bëj të dy haji. Na qikën e kem legjën Koran qika e dytë. E ajo për unë një vendim për më në qunë qabë. Mirë po, qika e fundit, e treta, kjo... Mamrama. E fundit, dona. Në të kohë punë e kënë zvisër. Edhe për unë një vendim, punë e kënë zvisër, rogën e mirë kesh, i ka për unë vendim, e ju ka thamë vjehrive, kom qefë më ju qu dy vend qabë, se më si këto pare që pëtë bëjsh, shkana vynë. E ata i kanë thamë printë, e dja e burit ti kanë thonë, ja, në shikë se kemë kohë, në halajim të ri, e ka thonë atë rënqofë se mi ipë një lehe, unë e piqoj printimi në qabë, me e kështu që jam pashe vep dhona, e ne ka pagu qabën, e ne kohë në qabë 2014, me plakën bashkë, me që të ka poshë bardi më kohën në qabë, kurë se kumë hekë, edhe në burë, kësaj më kohën, edhe që tonë kohën, unë se kumë besu kurë, edhe djemë kanë pasë mundësime në qu, po aja murë plemurin. Tha, unë e dhe t'i qaj dhe se, po. Unë e vendosë nga na knjasë këtë korë, se në shkitë zëtë t'im shku, dhe i qysh më knjasë. E unë e qashtu që shta plaki, vendosë i qika. Qika që tham ju, se parë këtë gjamada, ju nuk bënë. Aja tha, unë ku marë vendimin, edhe veç në zërë një letrat edhe shkëni. Dhe në atëre e këmi njësë ato qërdojtë dhe këmi nëzirë me shku, këna cima ma s'ka se qysh. Një herë dhe herë me pas me shku, se këmë asë të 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 djenë, po. Që shikon e kushtët, e djemë të kanë, po, kur të bësh me në tri ka të rrugë, me marën me shku. Ata o zëti që le, kja është që ki mirë shënë, që s'ki dinim nuk merë, për qave. Në që ki mirë shumë, ja, dekën përusë, ta ju, edhe dekën i kësha këtu për që shkenë qabën, a për bike zëti, vitë sabën me pas sabër, ti ta në vinë dhe në vitin. Dërim sabër, që të do të me kanë në qënë, që ti kishtë të dyja, që pa vëzvesë të rrisë zëti e këtë filaj, ti që i rrugët, që është në ka farë, në ka qimë këtë zëtë dhe, një qirë rukë të në antë, mirë, ma mirë, zëtën e falendrej ka të shkej, mirë jam, si pi qikav, si pi djeve, si pi rejev, si pi borës, këmë kërfa pjale, për te ndit sëdit ma mirë së lypjene. Në gjitha praktika që i takojmë fesë muslimane të dy janë të përkushtuar, veçmas gjatë muaj të shenjët të Ramazanit.
5 minie, kër i më kanë 2 vjetëra, i më kanë 8 vjetë anonë, marë të konqartë me zonin, ja, 5 minie. Me zonë kuftë i litë, shenjë zotit që talë. Kime obligime majtë shumë, shumë, 2 ditë, më bëmë një ditë vërë dhemë, së më bënë, asë për ujë, asë për bëkë. Shumë, një që bënë në Ramazan që me kanë qike 15 vjeqe, flytërej. Si me të farënë, si me bënë dishka, si asë mirë shumë. Kur farë dyo dhe në Ramazan në këni. Oh, beqë boshës. Une jëmë ka i vogël, e që se maj menë, që gjithë e kumineu Ramazanin. Gjithë e kumineu Ramazanin. E një falë. Ta në kohë na, në katonë tonin, 13 cëpë katonë në e kam e gjemi të maralijes. 13 cëpë katonë, s'ka pas gjemi atërës, kërës atë gjithë bo maruon. Edhe, ju më kanë këshiltari gjemijes maralijes 20 vjetë. Ca ju më kanë katonë, atje më këshiltari i gjemijes më kanë. Tani dullëm për zëren, edhe tashmë për zëren jetojmë. Duke qenë si qiftë besimtar të fort, ata kanë edhe disa këshilla për të rinjët që si pas tyre nuk po marrin drejtimet të duhura në jetë. Oj, bi, tash nuk ka koha e jonë që shakon. Tash ti gjdo i ri, ja mërmenja shka di, onë zdi kërkush. Nuk ka përfilje të prindve. Sosht, si e ma në atë kohë. Gjdo sen, se ata plesë të thujnë një me dashavonit Gjimaligurin si ka lejt djallë edhe shkon mja bo përhajrë Ramadashavoni edhe i thot o Gjimaliloga përhajrë kohë djallë si ka lejnë thot e i shala të gonë ty thot jo i shala mu o Ramadashavoni pse? Thot i shala të gonë kohës se gjdo sen e ndryshën koha me kohë gjdo sen shkon. Ta është qëfar telefona, qëfar liri e kanë, shumë të mirë janë. E atër nësë kena pasë kurfar liri e veç në punë, në shpe. Qabanë dhenë, qabanë dhishë. Për gjeneratat të rria, unë e tash aty një këndë që s'pa dinë. Ne për para i mi kanë bëllëta. I mi kanë, s'kemi pasë televizor, s'kemi pasë telefon. Sen s'kemi pasë, s'kemi marrë veshë. A s'kemi ditë hëgjë, a sen, nimi vlëtë, a thonë. Ne kemi ngonë për dyrë në përse, zonë në hëgjës. E tash janë ardhë krejtë pishuhin, venë telefon. E pëse më jë vazë dhëtë të shëkë, keqë jënë të shku. 3 e 3 e jënë të shku kezë, vetë zëtë i shalla i qëtë rukëtajtë. Zëtë i dritu, se prindë sënë cimë të marrë veshë, pëse të thoshë? Ski. E shalla zëtë e janë shtë i madhe, e në ka falë, e i dritu se në zhjë zëtë që shumë të në majtë, shka pa shumë. Të minja tash e ka emnin e vetë, e thirë, te ta krynë qatë fjallë telefonis të sërshëzonis, të thetë fjallën, e shka mi thënë ti. Vynë e përpoha, ju këmi të të babës, njënës, babit, marës, ftyrës, zëtit të kejde. Tash s'ka të të. Tash, cenët ma shlirë njën e ballak, po shka për ta vynë kërse s'morin veshqë. Si me të anë shadrëven, s'kish ka shë. Qaj shalda, zëti mam taj, zëti dretur se së kush bëdhe hapa.